Dikur i ndaluar, Karaburuni me plazhet e tij sekrete mbetet një nga misteret e fundit të pasbuluara të bregdetit shqiptar. Mundësia e vetme për ta eksploruar është një motoskaf që mund të futet edhe në gjiret e maskuara nga bimësia dhe misteri, dhe kjo e bën më tërheqëse. Dikur një zonë ndaluar, kjo për fakt i dorë gjithë së kohës sepse konsiderohet si një bazë e rëndësishme ushtarake. Më pas një zonë tejet e frikshme, kjo për shkak të kontrabandistëve dhe trafikantëve të drogës. Por sot Karaburuni është një nga resurset më të mëdha turistike të vendit, i joshës dhe gjithmonë të rehiqës për turistët e huaj. Por Romës e lashtë. Vlera e Karaburunit është njohur që në kohët e lashta, ilirët kanë përdorur këto pllaka mermeri për të ndërtuar qytet-shtetet e para ilire. Ndërkohë që po këto pllaka mermeri mund t'i ndeshni dhe sot nëse në ndonjë ndërtim të vjetër në Romën e lashtë. Pak më tutje është Zhabeli. Ja edhe vendi takimit të jahteve dhe skafeve, plazhi i Shën Vasilit, por ne do të kthehemi më vonë këtu. Këto janë tunelet, i janë ndërtuar në kohën e regjimit komunist dhe shërbenin si depo armatimi për anijet luftarake, më pas si depo për trafikantët e drogës dhe sot si vend eksplorimi për turistët. Ja edhe Shënjani, i konsideruar si një nga plazhet më të bukura të Karaburunit. Nëse do të bëni një shëtitje për gjatë Karaburunit, të mos harroni të vizitoni shpellën e Axhialiu. Venstrehimi i piratëve të mesjetës është thellësi 2-3 metra në hyrje dhe 15 metra lartësi. Brenda shfaqet një liqen me gjersi 23 metra dhe thellësi gjerë në 40 metra. Emri i shpellës është i lidhur me Haxhi Ali Ulqinakun, piratin plaçkitës për anijet veneciane, napoletane dhe turke, dhe njëkohësisht heroin e banorëve vendas, pasi ai mbronte nga plaçkitjet që vinin nga anijet dhe piratët e detit. Shpella Haxhi Aliut ka shërbyer si vend strehimi për piratët e deteve. Tashmë ai është bërë si vend takimi për turistët, të cilët vizitojnë Shqipërinë dhe Karaburunin. Gërryerjet e formacioneve gëlqërore të shpellës shfaqin një spektakël ngjyrash dhe formash. Ja edhe xhamia brenda formës prej katedraleje që ka vetë shpella. Stalaktitet për të cilat janë dashur shekujt të krijohen. Dhe nuk do të mungonte diçka nga dora e njeriu, po flasim për shkëmbin e shembur enkas për të bllokuar hyrjen në shpellë. Nga legjendat urbane mësojmë se është rrëzuar me eksploziv në vitin 1995 nga uniformat blu në kohën kur policia e Vlorës drejtoi asokoje nga Sokol Mulosmani. Qëllimi ishte bllokimi i shpellës për të mos lejuar fshehjen e skafeve dhe gomoneve të trafikantëve në atë kohë. Këtu është edhe kufiri mes detit Adriatik dhe Jonit, por surprizat nuk kanë fund në brigjet e Karaburunit. Pas kësaj, vjen kepi i gjuzës, ja edhe plazhi i Grëmit. Është një tjetër minierë në sipërfaqe për mermerin e shfrytzuar në periudhën ilire dhe romake, ku edhe sot gjenden shenjat e asaj periudhe. Sa do i bukur, deti është i lodhshëm, por në Karaburun ju mund të shihoni edhe ushqimet që prodhohen po në gadishull. Kjo është pura që përdorim për pjekur mishin me dru. Tu pjekin kecap,
e Karaburunit, që janë një nga mishrat më të njohur në Shqipëri për qieti karakteristike, për arsyet ushqimit që ka kulota naturale në Karaburun. Dhe para se të largohen nga Karaburuni, mos harroni që në shoqëri në një birre të shijoni ushqimet e përkryera të kësaj zone. Mundësia për të qëndruar mund të pengohet nga mungesa e vendeve të akomodimit, por dëshira për të rikthyer bëhet gjithnjë më e madhe sa herë që kthen kokën dhe sheh pas vendet që ke vizituar, teksa motoskafi ka marrë rrugën e kthimit.